Mbrëmë të tovë zyrtarisht është hapur qendra e fitnessit Arena Fitness Center, që sjell risi në tregun e qendrave të fitnessit me teknologji më të avansuar dhe me hapësirë adekuate sipas përmasave dhe standardeve ndërkombëtare. Sipas pronarit Nazim Taipi, kjo qendër fitnessi do të funksionojë me pajisje të reja të teknologjisë më të fundit, në një hapësirë adekuate që është e pajisur edhe me sistemin e ventilimit, me higjienë të lartë dhe trajner profesional, siç është trajneri Shaban Osmani me 30 vite përvojë pune si trajneri fitnessit, që do të përkujdeset për ata të cilët do të përzgjedhin Arena Fitness Center për të marrë me aktivitete fizike, e gjithë kjo me të vetmin qëllim që klientëve të ju ofrojë shërbime sa më cilësore. Po shka është më e veçanta, mendoj se është aparatura moderne, hapësira e madhe, ventilimi, aerodinamika. Ne kemi investu shumë në në përdretim, dhe sidomos programet dhe dietat të cilët dhe të bëhen nga bashkëpunëtorin, nga Shaban Osmani, i cili një herë është shampion i Zvicrës dhe fitues i shumë barave dhe kupave, dhe normalisht me një përvojë mbi 3, mbi prapërsisht 30 vjet dhe sukses me fitneset dhe me të fitneset në Kosovë. Tetova si qytet meriton të një qendër fitnessi si që është Arena Fitness Center, sepse jeta dinamike e bën të nevojshme dhe të domosdoshme kujdesin për përmirësimin e jetës personale, zhvillimin e kondicionit fizik, largimin e stresit, akumulimin e energjisë për përmirësimin e shëndetit. Po ashtu trajnerit që do të përkujdeset për klientët në fitness qendrën Arena Fitness Center, Shaban Osmanit, mbrëm nga Federata e Bodybuildingut të Kosovës i është ndar licenca e trajnerit dhe mirënjohje. Arena Fitness Center ndodhet në qendër të Tetovës në ish objektin e shtëpisë së mallrave.